Ka nisur prej 2 ditësh pastrimi i zonave problematike sa i përket ndotjes me mbetje inerte dhe urbane në qytetin e Pogradecit. Fillimisht aksioni nga firma e pastrimit është përqendruar tek zona e turizmit dhe oktapodit. Ka nisur në qytetin e Pogradecit pastrimi i pikave të nxehta ku ka pasur grumbullim të tejskajshëm të mbetjeve urbane dhe sigurisht mbi gjitha të inerteve. Janë mbi 10 pika të nxehta që në fakt janë mjaft problematike, por që sigurisht më problematike mbetet ish turizmi dhe ish oktapodit. Ka jo vetëm mbetje bimore, por sigurisht edhe inerte. Më pas do të vazhdohet me ish parkun tek zona e Gardës, në Unaz dhe shumë zona të tjera që mbeten mjaft problematike. E gjithë kjo bëhet në prag të sezonit veror, sigurisht kur Pogradeci do të pres me qindra dhe mijëra turistë, ndërkohë që janë qindra dhe mijërat tonë mbetje urbane të cilat do të pastrohen dhe që firma e pastrimit ka marrë përsipër t'i heq brenda disa ditëve ose disa javëve për ta rikthyer le të themi qytetin në atë le të themi pamjen që ky qytet vërtet do të donte dhe duhet të ta ketë në prag të sezonit turistik. Ka ndryshuar disi pamja tek ish turizmi vjetër, sigurisht që do të ndryshojë edhe tek ish oktapodi dhe më pas do të bëhet edhe dezinfektimi i zonës dhe sigurisht rehabilitimi i pjesëve të gjelbëruara. Turizmi i vjetër mbetet si godin problematike, por ka një shkresë e cila është dërguar pronarëve dhe mbetet për t'u parë si do të jetë reagimi i tyre për të bërë disa rehabilitime ose edhe për ta prishur fare turizmin e vjetër. Por gjithsesi, besoj që edhe në këtë sezon turistik ai do të vazhdojë të qëndrojë aty. Por mbi gjitha, rëndësi ka që ka nisur pastrimi dhe mbi gjitha ky pastrim të ruhet dhe të qëndrojë koherent për gjatë gjithë kohës të sezonit veror. Sipas informacioneve, ky aksion ka nisur në prag të sezonit turistik dhe do të vijojë edhe në shumë zona të tjera. Më pas me pastrimin e tyre, nëse ato do të ndoten sërish nga persona apo subjekte të ndryshme biznesi dhe private, do të aplikohen edhe gjoba tepër të rënda.